Tani, nuk është thjesht se dua t'i bëj publicitet, apo të që rëndome quajmë reklam. Do t'ju flasë për Bana King. Veçorit, veç të tjerave edhe për moshën, fillon që nga fëmijët deri tek moshat e treta, absolutisht që është një ushqim i preferuar, cilësor dhe tepër i sigurt. E kam thënë dherë tjetër, në qovë se do t'i dënisësh diku në udhtim, nuk ka nevoj fare të kërkosh të marrësh në një ushqim fëmis me vete, sepse rrugës ndoshta temperatura, apo kudo ambienti që mund tjetë i prishur. I mban një banane me vete, këtë siguruar, fëmija nuk do t'i uritur. Në qovë se ti ke tension, absolutisht shumë thjesht, një banane e qetson. Ju do t'a dini se një banaking në dit pastron organizmin nga toksinat, ban sytë e shëndetshëm, lëkurën e lëmuar dhe ju ngre humorin. Është shumë e rëndësishme. Fruti më i konsumuar në botë është banania, ndërsa në Shqipëri është Bana King. Normal, vetëm unë në vit ha 365 Bana King. Jo, nuk ha kaq. Unë ha dy fishin e këtyre, sepse me të vërtet më bën një për shëndetin. Faleminderit Bana King. Seancën e deklaroj të hapur. Fjala për ju, zoti avokat. Po. Gjyqtar, i nderuar zoti i pandehur. Ha. Jam këtu në mbrojtje të klientit tim, i cili ka 3 vjet që ka marrë vendimin e formës së prerë dhe është dënuar me 25 vjet burg me akuzën trafik droge, grupi strukturuar kriminal, armbatje pa leje dhe përjashtonja 2-3 vrasje të vogla që ka bërë kështu, po pa në një rrezikshmëri të madhe për kalimtarët, e kuptoj. Është e vërtetë që nuk është dëmtuar asnjë kalimtar? Absolutisht asnjë. Apo s'është kështu? Sir? E një shali i madh, zot Rodhe. Sir, me mua thë, s'ka ke zjarr. S'ka thot. Kujdem shumë, kujdes kur të kasë tjetër me mua. Mos. Dhe të lutem miqë të farat e kungullit. Mos. Urgjent, urgjent tani, urgjent. Të lutem zoti gjyqtar mos. Mos të lutem se farat ja për stres. Dhe po stresua këtu pasaj, më kupton tash. Të lutem fol me kujdes me klientit tim, a? Të shi ti të po më tregon mua se si të tasun? Do të marr dorën ty un? Po me mua fol si të duash, o sham bëm. Po këtë lere të lutem. E shtres, pasaj mbyllet në vetvete, ja të shi ti fol. Po se zeno, po se kush oj si mbyllet ashtu? Po jo, jo, po kush. Ha, po, po, po. Po jo. Mbyllet në vetvete dhe nuk flet me asnjëri, ja të shi folut. Po pushoj. A di sa herë jam zën kapse zjar, se për zotin të fara të kunglit vërtet janë të mëra për prostatën e zjar, po me thën drejtën kanë efekt anësore për zotin. Pushoj, pushoj. Jo, jam zën. Ta mbyllet në vetvete dhe tani ti folet ju më kuptoni këtu nuk ket masë. Zoti avokat, zoti avokat, paraqituni këtu. Urdhë? Paraqituni këtu. Po. Po shka. Shiko se kjo është seanca fundit e imja se nesër dal para vetingut. Këtë që ka kupton veti. Po, po. Që që ndrojë sa më një të mes të këndarë. Ato i morë, të gjysma. Vetëm 100.000 euro ka marë. E pa të tjera do të i meni se u lansi garancim. E pra, po të mbrojsh fort që mos dali para apelit, dakor? Po, në rrimë. Dhe thuja ti mos lapi shumë se mi ngre nervët. Në rrimë. Ha. Mundohu që mos flasë shumë. Po, sëm të fëllë, sëm të fëllë. Sjaka. Alo! Kusht me në telefon të salë gjyqit? Oj, sjak, që bon? I pandehur. Një sekund. Oj, sjak, se të bo, e mirë. Sër, jo, më gatu i zonë për drikë. Jo, se këm prenëtu ke restorant i peshkut. Po, këm prenëtu specie kalamar. Po, kretë ati. Ate se për 10 minuta vine unë ati. Ate, sjau. E zjarë, 10 minuta tajnë se më presin njërëzit tajnë se s'kam kamen në të uzi ditën me këto, në zjarë. Po të lukëtëm, të lukëtëm, të pak të në gjysëm ore, për gjysëm ore. Sërë? Po duroj. Gjysë ore? Më e fëtë kote zjarë. E di si o puna? Sërë e kore, më se zgjatë mu. Mirë. Hajtë, hesta. Do më fani, zoti gjyëtar, pa e shumë i lidhur me të emën, e kupton? Po s'foli me të emën 2-3 erë në dita e shepa mundur, se pasaj fillon i hipën a ju stresi, e kupton, bëhet nervos shumë. E kuptoj, zoti avokat. Faleminderit. Jepi shpejt, lutem. Jepi pak shpejt, po të duash edhe këtu të mbaroj. Jo, jo, shpejt jepi ti. Vazhdo. Kam siguruar këtu, i nderuar zoti gjyqtar, raportin mjekësor të klientit tim. Urdhëro. Lexojeni. Vuan në çrregullime të rënda psiqike, rënje depresion, çrregullime ankthit vazhdueshëm, shikon ëndra të këqija me fantazma dhe nuk duron të gjendet në mbyllje që di. Ja, këtu qenë ka dhe raporti burë. Ja, raportin e ke këtu. E shi qarë blerësimi i kanë bërë, zotë i gjitharë.
i sjellshëm, i dashur, ndihmon shokët dhe 3 muajt e fundit e shpallur i burgosuri i vitit në qeli. Vua ka dhe klaustrofobia. Po, ata ka të kryesore në atë. Me leje? Urdo. A mundem t'i bëj një pyetje të dënuarit? Sa të thënë? Të dënuarit një pyetje. Në asnjë mënyrë, të lutem. Një pyetje të vetme. Absolut, o, ti... O, zja. O, më pyet mua ti që kemi të pandehur, të lutem. Sa janë të pyetje të shetë, dhe i ki më zjarë, sa pyetje janë? Më jam duro dhe të shumë pak. Urdo. Ha, fojnë. Më pyet, ja. Ju kini pastruar 2-3 vetë, dhe këtu në dosje shkruhet për vetë mbrojtje. Po. Ma shpjego. Po, sigurisht për vetë mbrojtje, ti, zoti prokuror. Si mos mbrojt klienti im, thua ti. Dijo si ishte puna. Ai personi parë ishte me një shpejtësi, po aq të madhe, po këtu treguaj duruar. E lasa u parkua. Më fal. Po e kuptoj këtë. Ktu thotë që e ka ekzekutuar brenda në makinë kur ai ka qenë ndaluar. Ku është vend mbrojtja këtu? Po si s'është vend mbrojtja më? Po ai po ishte me shpejtësi të madhe thash. Po këtu treguaj duruar, priti sa u parkua, uli xhamin dhe thua di këta skaruar. Kur me bishtë të syrit kuj shikon që aju nëzirë pistoletën, po klienti i më shumë i shkathët. Ja rëmbehu pistoletën, bam, bam dhe e vrau. E mos haroni që kjo person ka qenë shumë problematik i qytetit. Apo së shumë? Po, azjar, sa shtë mua? Po këtë tjetëri në oborin e shtëpis? Po, për vetë mbrojtje. Aju personi i kishte klienti tim 300.000 euro. Kupton për qanë 300.000 euro, për i kishte borç këti. Ja kish, azjar. E pra ti kishte 300.000 euro. Ja kisha dhe ma, sa su vërë. Pa te po them të shumë. Pa dhe ma. Në momentin që klienti im vete për të sqaruar në obori shpis, a ju i lëshon një qenë të zi. Nuk kishte qenë, e zi. E pra ju ziu. Nuk për s'kishte qenë, ore. Po një qenë, jo qenë, mërë ti përë. Po dhe ti dhe unë do të trembeshim në ato rethana. Në momentin që qeni a bëjnë, klienti im me një manover këshu, i rëmben pistoletën qeni dhe tak, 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 jazbrazi të nënta të dhjeqes, mu në gojë. Dakor, dakor, dakor. Pa të Robin pëse e vrau? Robin? Po. Pa ishte qenë mirë qeni, mërë. A ju e lëshoj qeni në ti. A gjerë. Edhe të djetin bam vrau dhe ata, ja ka që. A gjerë, a i kim të hajnë se shke fikë se zjarë. A që s'kam pa presi njerëz i tërë. Ha. Zoti kryetari sa hanës, mundohëni të jep një vendimi. Dakor. Trupi i gjykues. Pas që shqyrtoj dosjen dhe raportin duke par gjëndjene rënduar dhe vuajtje nga klaustrofobia, a i nuk e duron do të qilin, vendosi lirimin e para koshëm të zotit Qim Qimi. A i të lirohet direkt në sala e gjyqit. Seansa në bekarit në bërë. Përpa, do më presë është në koridor dhe 5 minuta kam një seans, të erë dhe shkë. Jo, jo. Jo se mos mikësh. Jo, jo. A dojës, jo. Da këthej pra mrapsh. Ma në këto, mërë pak. Urime dhe të falja ma masë. Ty tjetëri, seancën e deklaroj të hapur, fjala për ju, avokat. I nderuar gjykatës, kam ardhur të kërkoj lirimin e klientit tim. Ka sjellje të mirë dhe ka edhe një vit burg për të kryer nga dënimi fillestar 3-vjeçar që kishte në fillim. Klienti është dënuar për vjedhjet e energjisë elektrike të përsëritur disa herë. Edhe po mendonim... Si, më falim, se nuk e kuptova, ma thoi edhe njërë se... Është i klienti im është i dënuar për vjedhjet e energjisë elektrike të përsëritur disa herë. Dhe ti guxon edhe më thua mua që a i të lirohet, do të dvi turp ty në radhë parë, ty që e mbranë, a i hajdut, a i ka vjetë në pronën publike, a i vjetë në energjinë elektrike dhe ti më tua muë që të lirohet për para, do të jashtoj edhe 10 vjetë tjera, edhe 10 vjetë të tjera. Seancën e deklarojt në bydhur. Kja dhe bydhë grisur edhe do të lirohet e i. O zemër, pse di tash po kam për dikoj që të kalon, zemër. O zemër, pse di tash po kam për dikoj që të... Marti ti, mos ke shkar nga trutim, he? Shkar në zemër. Që vishë është kshutim, ku vete kshutim? So do dalim zemër, se është dita ime e fundit... Moj, ku do dalim kshu, ne i shkondrovo, pa do dalun kshutit? është dita ime e fundit si një ri, thjesht, o zemër, se do bojmë këngtare. Se këngtare... Unë jam e lindur për këto fund. Që të malu e shjetën mua në gjirëmiu, ma. Po më shkatro? Po shkang, më po të them... Më shumë i pëlqen koka se kola, më shumë i pëlqen qanta se shkolla. Po më jam...
Po më jamë orë se sa i rëkëndon ti më le kyqeni më shkatroj, më më jamë orë. E se më po përse më nuk bëlqen të që ti këndoj unë? Po shëtë të bëlqej unë ty me këtë zemë, unë po themë dhe më koka, ke tërditin që këndon. Do bëhem këngëtare dhe pik e kam vendosur. Fundi botës, ba. E, u presim shenjat me dhe koronavirus, te të tërmete, kjo do të bëhet këngëtare, ditë e gjykimit, mos, se gëzoj jetën. E, baruam si komë në. Qaj punktoj që të mullësh vetë vlerësimin mua? Moj shpirti im, pa ajtë moj me këmë në tokë, mos fluturo me presh, të lutem. Po që këngëtare do bësh, ti moj me qafsh mua? Po pse, mo pse mos bëhem këngëtare, qa mo mungon mua që mos bëhem këngëtare? Zëri. Zëri? Pa. Po pse mos i po flasë me ty unë tani? Moj, zogu i vogël krahëthyer që ecën duke çaluar, do më dëgjosh një sekondë mua atje apo jo? Jo, zëri, që kemi njerëz i gjithë, moj, duhet një zë melodios që mos e të vi për të vdekur kur ta dëgjosh, e kupton? Zërin e kam dhe e kam shumë të bukur. Por sa ke ti të bukur, mama më ka nisur koka, po ja, të vilet si çimshakiza, më më çmend i kam tër ditës. Po ti je xheloz, more, je xheloz, pranoje që je xheloz edhe kaq. Unë xheloz. Po xheloz je. Po edhe xheloz, po ti jam të drejtë kam. Na jeni bërë juve këngëtare, unë do bëjmë këngëtare. Unë jam e famshme, prapa nisëm për jashtë, a këta të tërë, u bëndë të tërë këngëtarë, më mjatësh. Në vend të thuash. Mër, po që më mungon mua, më që më mungon mua. Po jo, Enca, që ka më shumë se unë, jo? Ha? Gjoks kam, vite kam. Trupin e kam të mirë, fytyrën e kam të bukur, që do më të nga unë? E po kini nga truar profesion, ti edhe Enca bashkë. Po pse, o zemër? Po nuk janë për muzikë këto be vite, ti s'këndonë? Po për qëfar janë këto, pra? Do dalën videoklipu? Këto janë për mundje. Lere këtë mua beta man, të lutem, më lere këtë. Dijo, do bësh këngëtare nesër? Sot mos më thuaj. Po mos më thuaj mazje, më qa koka. Mos të them mos që të dua unë ty? Mirë me që të dua thuaj ti kushtë bëngar. E po, unë dua ta dhe me këngë. Edhe ne do të përgjigjemi me zjarë. Po qike këto budala dhe që me së është turë. Do gja bajzë, në vend të thotë, unë do zë një punë të mirë, do përpishemi të dy jore, do bëhet këngëtare. Do bëhem këngëtare dhe pikë zemër dhe ti do bësh i famshëm bashkë me mua. Ty kushta ka mbushur mendin të bësh këngëtare, i këndoft të kukumja që ka mund lavaman, kaq po të themë. Kaq po të themë se magjia s'ka mund si kam shkelur në një vend. Ore ti, do bësh dhe ti i famshëm bashkë me mua, do bësh i famshëm se do jesh burri im. Po ti pa u bërë fillove pordët. Ti bëu njërë këngëtare, pasa jam dhe unë burri thanë, si do bësh këngëtare, ti do jesh burri im, ti shh. A më pse bën kështu si, këllos, ma... ke hasem nga të smojnë të gjithë. Po si, po sigurisht që kam. Po s'ka që se unë të dua vetëm ty. Leri, moj këto se këshu kanë thënë të tëre, unë danë. Rita, ora unë da, para dy javë shumë da. Dua. Qa do më zemër? Dua lipa, moj po të themë, unë da, shdua, unë dua më të bëshkë në tare. Që unë da dua? Unë e kisha bërë plan të ta thoja pas darkë, se e dija që do ta ndije ka shumë, po që ke këto bëda Allah e që ti, unë danë me po të themë, unë da, dua lipa. O zemër, nuk leon ty, nuk ka shans leon ty. Për sotin, o zemër, po të themë, të lutem, të të bëjmë... Ore shpirt, po të themë edhe njërë. Mos u bëjt gjelosë. O di gjom njërë mua. Mendoj edhe njërë. Është e vështirë si punë, këngëtar. E, u, sa erë kam thëmë, do bëjmë zjarë fikës. Jam treshur, pas të. Rritani, po të themë, shumë punë e vështirë, nuk e bëndo ti. Qa problemi ke, pra se do jesh me mua, mos u bëjt gjelosë, tani. O si me do jem e ty, unë ti të bësh koncerte, unë të jetë parane, të ndike edhe nga pas, i qenë, ka? O zemër, do jesh menageri, qa qeni ti? Më, menageri tantun, kam bërë 10 vjetë shkollë, ti e menageri tantun. I thret bandjes ti. Ua. Lera atë po thema. Di unë se ku e ke hallin. A se di fare ti? E di, pra ke lekët e ke hallin, ke lekët. Nuk e kam fare te lekët, unë e kam atje ku e kam. Ti s'duhet të bësh këngëtar. Pastaj edhe te lekët e kam. Ç'është kjo do bësh këngëtare me lekët tim aty? Tiruriu. Ti nuk e thon ti mua që gjërat e tua janë 10000? E kam thënë, është më thënë të priftir majtë të kokës, e kam thënë. Po ç'a problemi ke, o zemër, se ja do bëjmë un miliardere? Do të shlyje gjitha lekët, le që do ikim me pushime, ture jashtë shtetit bashku, asa do kënaqesh ti? Unë do kënaqem shumë. Ta premtoj që do kënaqesh. Dgjoj tash, po ta zem këtë të kundërtën që ty s'të ecën, valla. S'të ecën më muhabeti këngës, si do bëm? Po të paktën e provuam, o zemër. E provuam? Po, better an oops than a what if. Çfarë thua, më çfarë thua se nuk flas anglisht, kam thënë një mirë, se më duket se më shan në mendje. Më një oops se sa po sikur. Dgjoj, po them atë mirë. E provuam, thuhet kur e provon me lekët tante, jo me lekat tipa. Se me legatimet e me bravo da vetëm. Mos u bëj, pra ka shkërnac tani, mos u bëj kështu tani, o zemër, do bëjmë këngëtare dhe pik. Dua të këndoj, dua të këndoj, dua të këndoj. Do të këndosh? Po. Do t'i jap një sfidë. Ha? Vetëm një këngë anglisht më jep. Jo, këngë anglisht jo, do këndosh shqip. Pse je për tregun jashtë ti? Pra atë po përgatitesh. Shqip më shqip, do këndosh pak të lutem Ronan Ishliu, sus. E mban mend? Jo. E majo me gjarë frinë që vajti në Eurovision. Më lini të qaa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 a
ti thyesh me xhama me qelë shkemi. Smodel.
Qarë së del, më qarë së del. Shtërëngo një qikë. Po, zoti, ma, fa ka përëndima, burit. Ku kam shkelur unë shumë? Ku kam shkelur unë shumë, na vi njerëzit tonë, mos e godit gruar, më burit. Sa e rëkëndon ti? Kjo pikese, 4 orë, eh? Hajtë, mama. Noj gruaja si qupat e reja para pasqyrës? Qatë të bëshme? Qatë të bëshme? Qatë të bëshme? Sa vajtë ora? Qyëshme? Ora! Sa hati im ka mërdhif me vakta, gruja? Pa e ma e kështë që mos kujtoj dy një liku që jam lëngë groshe. Ja për gjë, po, i zoj pa sahat, i thena ne, o si o borë pa unë. Oh. Në të rëndësët e kema këta. Në shkojë, të rëndësët. Qa të bësh? Nuk e di e morët vesh sa është ora. Nën pa 2 minutë, thot kjo. Faleminderit, zotri. Ska gjomë. Në marë të keqen, le të vita një tapi kafen me 1.000 leka. Ne të dy arritëm e ko me 200, oho. Nuk është problem se porosisim tjetër. Ku është ajo djali ta zuri syri? E! Alex! Era! A, tila dhe i kafe tjetër këtu këtë tavolina. Bej, pa vajtër ora dhe i kafe se presim i shoqa, tu beftën e na, rofsh, rofsh. Ju e kini për herë të parë këtu në? Po, po, herë e parë. Ja. Na thanesh me 200 edhe herëm, na përqeu shumë. Po, prisim dhe një shoqe, pa jo banohet shume dhe tashi taksirat dhe tapia, jo. Ja, s'ka problem, jo. Pijeni kur donon, nuk ka problem, hiq për qëpimin. Shtu? Po, këj lokali e si quni tim. Si me thonë, unë jam pranar i lokalit. Ashtu, e? Faleminderit. Faleminderit, jo. Mund të vit ju bëjt shoqeri dhe i sa të vje shoqe? Ua, po me kënajsi, pëse jo? Si jeni? A jeni mirë? Mirë, faleminderit. Si jeze një nërëm? Si kaloni, ju mirë? Si kaloni. Mirë, mirë. Mirë, mashallah. Urdroni, urdroni. Mirë që e keni me laj. Që të prezentohemi. Ha. Unë jam i jati këti pranarit, lokalit këtu. A, gëzohem shumë. Pa, noj këtu nalt. A, tu e kom shpinë. Këtë shpinë lartë, po, po. E, jetoj vetëm. Vetëm. Ka longruja. O, ngushullime, ngushullime. E, që ti bësh jetës? Të prezentohemi, po emri që e kishit më pak? Petro, Petro. A, Petro. Mua më quen Gjevovicë. U, ta gëzoni. Halimde, 20 vjetë mësuse muzike në liceun e Korçës. Shish, shish. Po, po, kjo është një shoqja jone, kemi njojtur të ashtë i vonë, shoqja kafeje, si i thonë. E kuptoj. Po, kam një shoqja tjetër të ngushtë, vjenë më vonë. Ashtu, ha? Je pja dorën. Ja, vashë, jemë, ma. Ta më falë në mu, sa kom për të gadit drekën. Shkomi, shkomi. Hatë më pafshëm. Më pafshëm. E që po thoshit, zoti Petro, po? Po, që të mirëm në veshë, do me thonë. Po, ka prishti një liku për zot në mëllë. Po, po, tërp i zot e tërp, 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 tërp. Se i këtimej, nuk të duron bytha të vide unë të pikafen si zonjë, u murzitet ju. A vash, se të dalesh në mexhlis edhe regulohet qikë se mi femra. A po në gjatë, a po jo. Tu ka bova, që që ka bova kjo për zotë në motë, po i ke kasët komët. Dale, qikë, dale. Shemë. A që unë shkaba, që e ka atë. Aha. Unë
bashkë kurbani. Gjithmonë kam dyshuar që duhet këtë qenë kurvë që... Gjithmonë kam dyshuar. Mu bashkë kurbani qenë. E që me te... Shqetëme se jam kush ka sikletë me. A, jo eftoj atë. O jam bom hypi, ka hypi e zjarliko më. A, shumë të vjenë, për e të pare e ke? Që, për shome. A ditë zhbone, ishim të pi kafe për bukuri, shkoj e ftoj burt në huj, atë të tavolin. Ajo? Ajo. Me di. Ma dha në dorën. Të dha dorën. Pasu po thëmë tori, tori për pak. Për zotin. Mu bëf kurbani i qenit. Që nuk më kishim pas syta. O pse, me sigur qatë ka ndodhur ti, he? Të dha sh dorën me. I dhe dorën. E di sa ko kisha pa prek dorë mashkulli me sy. Aaaa, po këtë ikë mërë motër, ikë. Ja, kështu, të ndjeshme më duhen shoqet mua. Kështu, shpun ka buri botës t'jap i dorën ty. Me bet më kurban i qenit. Apo që nga këshu mu si t'petull e ka t'fytyr. Pa, me anet që... Mirë më njësi. Mirë më njësi, mirë më njësi. Si jeni mirë. Si jeni. Faleminderit, ju mirë. Mirë faleminderit. A ne, njëve shpronari lokalit. Qfar është? Pronari, do me babaj pronari të lokalit. Kjovë shëndosh. E, po kyna, dhe jo, se nuk arrit e zotrote, do t'a pinje kafen me njëmi, po zotria, t'a priteni dhe atë shokjen pa me rakë. Dhe gjatë i, kukumja qka, mas me dino një rëmbythje mua që vi pi kafe me 200 lek, ma fe ti që para nëndës e 200 lek, se unë se kam problem kafen, edhe 2000 lek e pime, ka pensionin me, ka vjetën time me, të me që jam unë, të në kthej sytë majtë ase djatas, më mërë të keqen, falë për vete, jo për mua. Mirë, mirë, qëtësov, njiu njerë, njiu me zotë. Nuk kam nevojtë një me asë këndu. Njiu me në se... Njiu, mos u revolto, si të kishë qefin, po të ishë qeras, po të ishë pjega jote. Faleminderit, faleminderit, rofshe të mira të bëfshin, po jo gjani motrës. Nuk lije jo unë që një mashkulli huaj që nuk e njo të poguaj për mua kafen, apo të më hapen lafe lartë e poshtë. Jo, kam një të tesme, jo, kam cipë, në ashtë të mirë, po. E zezë atë flasëm, në ashtë të mirë, faleminderit, faleminderit. Jo. E jane. Urdra. Shtë keke ka të shoqërojsh me një mashkull, me jane. Qa të ati, moj? Në mos me një si këj, zoti Petro, ashe edhe gjetëllmen është burin. Moj ti, i paske bathët mra, pas zotrote. Shokjen e paske, më të mirë se vetën tate. Më e bukë të kjeka, i qikë në vrike, po, kjeka mu. Më do prezentohesht, apo si da, apo të t'i ki unë. Të prezentohemi. E quaj në Petro. Ha, me qënë Petro. Eshte baba i pronarit. Jam baba i pronarit. Rritu lartë. Rritu nëntë. Edhe kërkon këtu poshtë. Jo. Jo, bërja. Poshtë kam zbëjt për të pi kafir unë. Në kupton? Pa pse bërtet apo të duke më shurë dhe? Ma tu. Jo, të e kam zoni në. Po, edhe? Po. Unë të shi që thu ti. Pa në këtu nëtë kom dy dhoma guzhin. I paq, t'i gëzot. E kom ekonomin. Ashtu e. Shumë mirë nga ekonomia, ne. Shumë mirë nga ekonomia. Plakën nuk e kom. Kalon plakën. Ashtu e. Kalon, bërbër. Të kalon, e. Po, përveç tjelave, kom e në makinë, zërë. Këtë e makinë, e. E ti zëtri. Në ti këtej kokën, se po flisje me mua, po. Dhe gjoti zëtri se nuk të njo. Në kjovë se gjete mua beti me këtë kalapachkën, më lojisu. Po me mua të pak të lafet. Më bërë gjithë të biografi. Qa kërkon që mi thejtë gjitha këto? Mos e duke më gjë Aldo Morning Show unë dhe të të njësht me një femër? Të lutem shumë. Ma të ku të plakë në mua. Se ka që duha portalet të të poshtë. Po t'ishte për mashkull. Unë refuzova Romeo Veshaj. Jo. Ose duke thash me në i qëllim të kejtë më lajë. Ska mashku pa qëllim sot, ma se më të rego mu ati. Mo janë e pas gjetëllmen të thash. U ti thua gjetëllmen ti moj, shushka, unë derre. Ne kjo se do ti, dakor, pe mua, e pusha dhe ti. Fityr ma qok, me të rego mua, ska me mua. La fosë me ate, ku ku mi asë grati. Ozoj, mos ma meni për tërsë. Ska nevoj për tërsë, për asë gjë, betë kubani që në... Në filë pesh njeri i mirë, po... Ta filë e pandirë, më meri të jetër... Zetë, pak, po pasaj betë si pullë, betë e urtë. Për qenë, për qenë është e bukur. Kamarje! Ha? është e bukur, është e bukur. Ajde këtu,
me bëj një espresso stretto. Po? Edhe një doppio chivas regal. Dhe me gjatë të. Ta e kënjë atë sordin edhe vifis. Ti nuk je vetëm. Jo, nuk jam vetëm, kam plot, qyqyr. Kam fëmije, nuse të djeve, kam djem, qyqyr. Ti je vetëm, se t'kallën plaka. Në keq kuptat dhe zonjë. Urdra. Shkodi vifis, ti nuk je vetëm. Ore ti. Vazhdo me kukumajtë këtë ndihë dhe të bësh. Si është e bukur? Kjo? Ajo? E mirë, e bukur. Ore ma shumë. Shumë shalmante më. Shalmante? Jashtë nësë. Ore, o që në plak ma tufti. Unë të sa një marë që i konë andeti, turbë dhe të vi, qohë, qohë nga tavolina, qohë. Po nuk thash gjë. Si nuk thash gjë? Po thash gjë me e që thash. Qa do të thash më shumë? Po vjekesh. Ishtë po të vjekesh. Dergo. Ozoj. Qa pate me? Qa pate me qyke? Nuk thash gjë me vëndaj. Po nga të smonte. Po të nga të smonte. Po të kishe një orë që pa kruashe me hund shkabe të rëti. Ku të trekati me? Vetë kruashe. Po të hendri me gjithë e fikve ke. Zarë, bo zarë. A, që rëmë. Po nuk i thash. Po nuk i thash gjë, mizoj, nuk i thash gjë. Qa i the? Qa i the? I thash që ti je moj bukur se kjo. Qa i the? Që ti e më e bukur se kjo! Zoti Petros, e është qik egoiste kjo, i do të tëra për vete, le? Po mi me shusha mene, dhe të tha që unë jam e bukur se ti më kraso me fityrën tënde, fityrë sorë, haqërë, nërgonë, haqë jemi më shokje bakë, haqërë anu, zanë dhe drekit! Në më papshë, në e për ja? E pa unë, e për dalë, që do e kosha kjo? Sa të kime? Mikërë anu, e me të keshë, vetëm kam arë nuk të bosë, s të drejtën e Zotit me thënë, ti për më përqen shumë, valaj. Je zonjë e vërtet. Qa thua, më qa thua? Më përqen shumë, respektet e... Nuk të me gjoni, unë u folë të mamë. Unë u folë të mamë. Kome mua, qa më the se të dhe gjova që këtë e makinë. Pa! Qa makinë e kë? Ashtë makinë qepse, Singer. Në gjo, se po më përqeke shumë dhe ti. Je shumë shalmante, vëllë. Ja, me. Ke makinë qepse? Kam. E po unë e kam shkepse. Jam e sigurt që çdo familje shqiptare përdor vezët në çdo gatim, por mbi të gjitha për të veçlit e tyre. Por unë do ju sugjeroja vezën Beata. E dini pse? Jam produkt i pulave të shëndetshme, të rritura me drithra natyrale, pa antibiotik, të pasura me omega 3, proteina, zinc, selen e të tjerë. Siguri dhe cilësi bashkarisht gjenden tek veza Beata, tashmë e njohur në tregun vendas dhe jashtë. Edhe ne në Alpazar konsumojmë vezën Beata. Provojeni edhe ju.